Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim kryebashkiakun socialist Rogozhinës Edison Memolla dhe tre persona të tjerë, Ndriçim, Tavxhafa, Blerim Xhamani dhe Isuf Tosku. Memolla akuzohet nga SPAK për veprën penale, korrupsion aktiv në zgjedhje kryer në bashkëpunim. Tre të tjerët, Ndriçim, Tavxhafa akuzohet për kryerjen e veprës penale korrupsion aktiv në zgjedhje, Blerim Xhamani akuzohet për kryerjen e veprave penale korrupsion aktiv në zgjedhje dhe falsifikimi dokumenteve, të dyja të kryera në bashkëpunim, si dhe Isuf Tosku për kryerjen e veprës penale falsifikimi dokumenteve kryer në bashkëpunim. SPAK bën me dije se ky procedim penal është regjistruar pas transmetimit në rrjetet televizive të një regjistrimi audio ku Edison Memolla dikon tek shtetasi Blerim Xhamani, elektricist pran FSHU-s, furnizues i shërbimit universal Durrës Dega Rogozhin, për të mos i ndërprer energjinë elektrike një abonenti debitor me qëllim për të votuar në favor të tij në zgjedhjet e pjesëshme lokale të datës 06 prill 2022. SPAK sqaron gjithashtu se i pandehuri tjetër Ndriçim Tavxhafa i ka premtuar një shtetasi për shlyerjen e detyrimeve ndaj OSHE-s dhe për strehim, duke i kërkuar të votonte në favor të Edison Memollës. Ndërsa të pandehurit Blerim Xhamani dhe Isuf Tosku kanë falsifikuar të dhënat në proces verbalin e ndërprerjes energjisë elektrike, duke paraqitur të dhënat rreme, pasi nuk ja kanë ndërprer faktikisht energjinë elektrike abonenti debitor.